Hello, hello, friends. Welcome back and happy Friday. Today it's February 6 and we started another video in February and Valentine's Day season. Kështu që pa humbur kohë po vazhdojmë. Ue, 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 ja ku jemi këtu dhe ja ku po më fillu edhe një video tjetër për ta provuar, se për shkak të shka po ma qet që diçka nuk është në rregull YouTube, po më pranon videot, por që nuk po ma qet se është diçka si e kopjume, si diçka, dhe nuk po di qa me bo. Kështu që pe bëj edhe këtë video dhe po provoj pa ato hyrjen të cilën është internet edhe të këqyrim a është për qato. Jo, se di, duhet me këqyr edhe qa ka. Today raining, po dalim në qytet, do t'ju të kallzoj dhe pastaj kthehemi përsëri dhe do t'ju tregoj. Edhe jeta kështu në Valentine's Day season in February. Today raining. Okay, oh. Shiko, it's raining. Wait, ja ku jemi në shi, it's raining today. Dhe ja ku jemi këtu. Po shkojmë deri te stacioni, po kthehem dhe ndoshta marrim tulipan të vogël për pjesën atje të Valentine's dhe kështu të shohim a do të marrim veç petë të pembe apo të pembe të bardhë, nuk po di. Edhe mbastaj për spring edhe për Easter do të bëjmë ekstra dekor më të mirë. Kështu që ja kemi në qytet. Shka është shi, raining dhe po hecim. Kam fi çadrën, po nal shiun. Okej, ja ku jam këtu dhe ja ku i mora qëtu hapa edhe ishin në kryeqytet bai im edhe i mora sot me të gjashtin shkurt, kështu që du na mi shënu dikun ku pilu edhe në cilën kohë pi marr. Kështu që ishte e 8 janari, i 6 shkurti, edhe po i shkruaj me një fletore qështu dhe për mi mbajtën men se kur i kom marr. Për ndryshe, nuk po majnë men pastaj. Me një fletore qëto, 12 muj, veç me një fleti del. Qështut, edhe pastaj ju të tregoj, kom qitë edhe këto diçka, dje nuk e kom vendosur, nuk e di pse, por po rrim bukur shumë qëtu, të shohim. Shiko, e kam vendosur edhe që të shiritin qëtu dhe po rrin kogja bukur, kogja mirë. Shiko se sa bukur tani, edhe pse kjo është këtu dhe po rrin bukur qështu, fantastike po duket mo, edhe mirë, mirë po duket qështu, po është bërë një dekor i bukur për shkak se është edhe lepri naton, edhe shiko, kjo është tamani pa ta marrë për Valentine's Day dhe asnjëherë nuk i kam vendosur. Nuk e di pse, kom vendos si vjet qështu mi vendosën mrapa, por të shohim, nuk e di pse. Kështu që të këqyrim, e kam edhe të gjelbërta, green për Easter, ndoshta do të bëj krejt change qëtë pjesën qëtu për Easter edhe spring. Kështu që shiko se sa të bukura, sa të mira dhe po përshtatën me qitë leprin qështu deri atje qështu. Dje nuk e kom vendosur ta në Valentine's Home Tour, po qështu. Kjo qëtu ishte shi jashtë edhe me lonë mu terën. Ma... Okej, po e lo qështu se me mu terë. Oh, ja ku jam këtu edhe. I kam ndru sot prëm videot për shkak se diçka e drejta autoriale, nuk e di çfarë po thot. Edhe i ndrova, por prap. Nuk e di, do ta provoj këtë video pa muzikë. Hyrjen edhe daljen pa muzikë, të shohim a është që ajo muzika problem, shkak se diçka tjetër s'po më thot. Nuk e di. Kështu të pra. E mora edhe një mbushje telefonit, por nuk punojke. Oh, kështu që s'po di. Po e provoj edhe pa muzikë, kështu që të shohim, duhet me qitë qëto, oh, duhet me qitë qëto një qiri, edhe shkoj pe marr pe të kallzoj si kom bu deri me s'di sa. Shiko, qëto janë qëto të cilat i kam bo edhe do ta vendosi tash, i kom bo qështu për mi vendosën, e, kjo është e 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kështu që që tash është që kjo qështu të të shohim apo bën, qëtu edhe po e vendosi. Atje, qështu edhe të shohim apo bën, edhe qështu, shiko, after raining is the sun. Yeah! Ja ku e kemi diellin. Fantastike. Kështu që si duket është hapur koha. Okej, shiko mrena po hin qëtu, të vendos pak qëto qëtu me rrugë dielli, edhe ma bukur. Akoma nuk po di se qa me vendos qëtu më ka me qëtu, a me marrë edhe një llampë tjetër qështut. S'po di, apo qëtu me vendos diçka për Valentine's Day nuk kam vendos, e tani për Spring edhe për Easter të këqyrim. Dojsha mi marrë edhe do tulipan today, por nuk po di me lon tomorrow, po next tomorrow, apo s'po di. Qëto chipsa po më pëlqejnë shumë të mira, kemi mi ngrënë sonte, edhe smoky, qështu, e, të këqyrim qa po bëm. Nuk po di akoma. Do ta provoj pa muzikë. Të shohim nëse edhe me muzikë del ashtu diçka nuk ka në rregull. Do ta bëjmë vetëm edhe një video me për Valentine's Day, kështu që të shohim. Shpresojmë që nuk është ashtu. Sa bukur. Bukur po duket. Ja ku jam edhe po du me ra me flajt për shkak se është ora 2 e shiko, është ora 2 e 10 e mëngjesit, kështu që po du me ra me flajt, i rregullova qëto krejt, i mbylla qëto krejt edhe po du vetëm po e përfundoj videon edhe po shkoj. Kështu që gjithçka kështut, qëto pi vendosi tash qështut edhe e kom dal klimën, më duket se është pak ftoft, por s'ka problem. Edhe te këqyrim, si pja bëjmë. Ujin tim, të gjitha janë ndal, të gjitha janë mirë, po e hap derën e sallonit edhe po shkoj po flaj. Kështu që të shohim këtë video, shpresoj që nuk do t'jetë keq. Për shkak se nuk di se si t'ja bëj. Do ta provoj pa muzikë. Okej, shkojmë. Kjo pra është video që kemi përgatitur edhe për sot. Gjithë ju që pëlqeni video mia, bëni like dhe bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.